Mish kujdeset për ty, për që ato falu. Falu për frymën që e merr, falu për mendjen që e ki, për synin që e ki, falu për shnetin që e ki, falu për qetëzot që e ki, li rabbik, që ky për që ato falu. Para se më atea, e kom obligim, as e kom obligim, para obligimit juridik, ka shumë arsye pse dush më fal. Aja që sytë e ka lau për më fal, është jeta jote, është shëndet jote, është kujdesi Allah të i vazhdueshëm për ty. Me një kërkesë simbolike, ti gëzon 24 orë mirësitë shumëta, kujdes të veçantë, e piti e kërkon 5 vaktet me i falë. Të sali li Rabbik o që kë, që të ka kriju, kujdes për ty, t'jep jetë, t'jep shëndet, t'jep pasuri, t'jep fëmijë, t'jep familje, t'jep rahati, e shumë tjerë që s'ki mundësi me në mu. Fasali, falu për që ta li Rabbik, për që ta falu. Falu për Zotin tanë, nga se nëse për Zotin s'falesh, për kam ti më falë, Allah. Nëse ati si për ullë, shku ti me për ullë. Me përcjellja e namazit tu, si forma me e kompletuar e falëndrimit, jep me kuptu se sa është namazit rëndësishëm. Nuk ka që e kompenzon, nuk ka që e zavendëson. Nëse Allah për për begati që na i ka dhonë, e pastaj për thotë se në shkëmbim të begative pranoj namazit. Që se ka përmen haqin, se ka përmen i badet tjetër, që se ka përmen imanin, beson Zotin dhe kaq. E ka përmen namazin, pëse? Për shkak se namazi është mënyra me kompletuar, ku krejt qenja njëriut e brendshme dhe jashtme, është realisht në funksion të adhurimin dhe Allah të barekotane. Se kur kishte me u kërku imani, një që me kuptu se ka të me pjesë në besimit. E ka përmen veprën për të regua se besimi kërkuar është i manifestuar në vepër, jo vetëm në deklaruar me zamër. A në i fasalli, falu. E nuk është veç falu, imani është veç falu. Imani është edhe bëne këtë. Mirë po, të reguar si kryesor se imanit është funksional, edhe ke kuptu drejt që është duhet fejnë, edhe dhe Allah me falendru që është duhet, dhe me përmen që është duhet, gjitha këtë të namaz. Dhe ma qëka i thamë Musa sa? Vë epimi salate, li dhikri, falë namazin, që gjithë mund me kultu, me mos më haru. E përmeni Allah që në namazin, namazit të rëzëm është ibadeti praktik, më madhështor.